Vllaznia po jep dorën e fundit për gatitjeve për ndeshjen e parë ndaj Shiro Gibrieg, ku qi Blu kanë mbetur për zhvilluar dy seancë në Shkodër, para se të marrin mesditën së martës rrugën për në Bosnjë-Hercegovinë, aty ku mbrëmjen e Saintës do të përbahet me ekipin vendas. Klubi Shkodran ndërkohë më sot ka dorëzuar në UEFA listën e federimit për ndeshët tuaj të, të parë të konferencë League dhe me përjashtim të Lirido në Latifit, që është bashkuar së fundi me skuadrën Nuk është përshin në një letar tjetër i ri. Kjo do të thotë se pjesë e skuadrës në këto dy ndeshje nuk do e tasë mbrojtë si në që është në provë aktualisht e vlaznia, apo në një tjetër që mund të vi, për këtë arshtu e stafi teknik, do të i bëjë planit me konti aktual të letarve që ka në dispozicion dhe me të do të kërkoj kualifikimin për në tunë e dytë. ndërkohë ku në shtari vlaznis e sështunës ka shvidhuar një tjetër misore këtë her në një ekipit e Superligës Kroate dhe ka barazuar 2-2. Tashme nuk kam e vend për korigjuar dhe skuadrat thjesht prajsin bramin e sejntës për të bëllafaquar me njëra tjetërën. Në shkodër janë shumë optimist se mund të dalin për të kaluar këtë kundërshtar. Skuadra prej tre javësh është përgatitur si duhet dhe ndonë se mund të ketë probleme me mungesën e alternativave në stol, sa ish formacioni duhet i plotësuar dhe pritet vetëm që lojtarët të japin më të mirë në fushën e lojës. Një rezultat i favorshëm në ndeshjen e parë kupton që do ndihmonte shumë vllaznin për të kualifikuar me 15 korrik në Shkodër.